Ministria e Punës dhe Politikës Sociale Mila Sarovska bëri të ditur se nuk do të ketë rritje të moshës së pensionit në Maqedoni, ndërsa ka thënë se pensionet janë stabile dhe të sigurta. Gjithashtu Sarovska raportoi edhe për punët e kryera në këtë ministri, duke bërë të ditur se për 4535 punëtorët e falimentuar kanë siguruar përgjigje pozitive dhe rreth 90.000 qytetarë marrin rroga më të larta. Po ashtu ajo tha se janë siguruar 138 vende të reja pune në qendrat për punë sociale. 486 punësimi janë bërë në afat të pasaktuar në përqerdhe, janë hapur 3 strehimore për të pastrehet si dhe janë riparuar 30 qendra për punë sociale që janë në shërbim të 200.000 qytetarve. Ndërsa Sarovska njoftoi se nga investimet kapitale për këtë vit kanë filluar ndërtimin e qendrës së autizmit në Shkup, në dy qendra për fëmijët me pengesa intelektuale në Kumanov, në një qendër për sindromin Down, si dhe në Prilep në qendrën e paralizës cerebrale.